është e vështirë që të bësh prognozë. Jo, edhe me idenë që lufta zgjat apo jo. Të pyetja janë bërë dhe para 2 vjetësh dhe atëri emisioni ishit përditshme, sepse nuk dini se mendoje se çfarë do ndodhë. Ja ku jemi pas 2 vitesh, unë s'e kisha imagjinuar që lufta do zgjaste kaq shumë. Sigurisht që edhe vetë Rusia planifikonte një kohë zgjatje të shkurtër të luftës, por shumë gjëra kanë ecur në një farë mënyrë edhe në favor të saj. Situata aktuale është kritike. Domthonë, nëse nuk arrin dot perëndimi, pra po themi Europa dhe Shtetet Bashkuara të japin ndihmën e duhur Ukrainës, sigurisht që sfida është e humbur për Ukrainën. Ajo e vetme e ka të vështirë ose me pak ndihmë nuk arrin dot ta përballojë, nëse nuk ka një ndihmë, po themi thelbësisht të rëndësishme me teknologji ushtarake. Dhe kur theme teknologji ushtarake, nuk kam parasysh tani thjesht municione edhe, po themi, për ushtarin e thjesht, bëhet fjalë për armë të teknologjisë së lartë që kanë lidhje me raketat, me rrezet mesme apo dhe me rrezet gjatë, me avion, edhe, po themi, me tanke, etjere, etjere. Pra, duhet fuqi teknologjike. Sigurisht ushtari sot është i rëndësishëm, por nuk është aq i rëndësishëm sa çka qen diku. Kjo është teknologjia shumë e rëndësishme se diku. Sot Putin ka thënë ose sot para disa ditësh në një nga daljet e tij ka thënë që sigurisht që armatimi ynë nuk është i krahasueshëm me atë të NATO-s, pra armatimi i NATO-s qëndron më lart, por ne kemi armën bërthamore. Pra është karta e vetme të cilën ai e përdor sa herë që ka mundësi të ai shkërcënim tani ai armë bërthamore do e përdori në pjesën tjetër të Ukrainës, se kështu i bie. Është një se di, domthonë sigurisht Putin është një monster. Jo, nëse futet perëndimi me këto armatime që ju thoni. Ajo që un, domthonë çfar po themi, çfarë druem un? I druem një lloj, po themi, mundësie për një armë pushim, i cili pastaj ruan këtë status quo. Paka shumë, se nuk ka rëndësi me Odesën pa Odesën. Kjo sigurisht do të ishte një fitore për Putinin. Një fitore heshtur? Një fitore nuk është dha që heshtur, është fitore. Okay, që e vetëmja mundësi është që të fuqizohet Ukraina me armatim, me gjithë solidaritet nevojshëm për kundër ofensiv. Dhe të mbaroj pushteti Putin një ditë. Nuk e dim nëse ose kjo mund të ishte zgjidhja apo jo. Që një ditë pushteti Putin mos ekziston. Më fal vetëm një batutë. Shiko pak se konteksti është shumë i trishtë, sepse zoti Putin e vrau Navalnin jo për të zhdukur opozitën brenda Rusisë, po për t'i dhënë një mesazh perëndimit të qartë që jetëgjatësia e pushtetit të tij është e padiskutueshme. Pra asgjë nuk e tron ditë dhe ai nuk ka për të juar askënd që ta cënoj jetëgjatësinë e pushtetit të tij. Pra është një mesazh vazhdimësie, por është mesazh i rrept dhe i ashpër. Vetëm humbja e luftës mund ta rrezikojë.